Jam biznesmen. Unë kam qef se në pak mjeno shkort. Jam zërë, më martu. Në të haonësë. Së më jam jetë jetim herët. Jam jetë jetim shumë herët. Në unë am kanon herët, dikon 40, këna pos një dosëm. Grumja Hoxhës. Se në unë ka pos qef në Balkan. Në Balkonët e këna pos 80 centen. Po pak i lindera. Njësë ka pos lindera. Zahar pinon të të shkaja gruja Hoxhës. E që ka pas shtyr pak. Që ka mirë të më pikë, si akon të shilte për fundë, një akon të shilte, unja pa ta hek shilte. Se adin të kishon shilte, kish pështu pak. Po për ndukë t'jero në tërë. Edhe u të shau krejt, ma shkërë smet, kur gjëmë aty asë në këmë nëzje kemi të bu. Po që jemi qitu më kam. Një më së prekë, si ke kam do në vëti. Ke kam do në shumë ati, ma shkërë, më jam njeri, adi nuk jam gjolli qunë pesh, në të haos, nuk jam gjolli që dan, jam gjolli punen, plësh, pashan, nënën, së nënën ato punu. Më shie. Nuk nënën ato punu, ditë e natë veç për me këshyra, adi mi bore enat, me punu, me gjallu, në për plësh, në për këmës, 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 shkë me bu, shkë me bu, mës më nëllë, mës më nëllë, mës më nëllë. Apo, edhe i rinë kështu për dokësh. Shumë i ri, Max, 22, isha thonë 19. Sa? Te, të më vijet! Jo, të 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 hanu se ti e këmë po, se ka vitirinë në qatërë, edhe nja 2-3 mujë pa hinë vitirinë. Se së më kam pas shkru, se s'ka po shkru që atëm përkun. Jam kom panonën e ma vërë, kretë më kanë shkru. O, po... Shkru me po, shkru me po. E në të hanës. Unë jam njëri, shumë shumë interesun për familjarisht. Krejt jemi t'interesun për familjarisht. Vëndin, edhe kam nevoj që mas punë gruja me pos që është një orale. Qa? Ha? Orali? Jo, morale, morale, me pos morale. Gruja me pos morale, me pos morale. Edhe më dho për kroje. Edhe gjithashtu jam njeri që i dunga ledatimet. Në fakt, qiko jam e ti për i do ledatimet. Une, une jam rrit me ledatime, une nuk muj pa ledatime. Gjemi se këti këmë gje. Familjarisht e me ledatojmë to. Po, po, bravo, bravo, që sëmë që da një që qëmë jam unë anë i të shka.